Një studim i gjerë i kryer në Kinë në bashkëpunim me Universitetin e Oxfordit ndërmjet viteve 2004 dhe 2008, i cili përfshiu më shumë se gjysmë milionit të rriturish të moshave 30 deri në 79 vjeç nga 10 vende gjeografikisht të ndryshme nëpër Kinë, tregoi se konsumimi një veze në ditë ju ndihmon me sëmundjet e zemrës. Pjesëmarrësit u ndoqën për normat e prekjes dhe vdekshmërisë, duke u përqendruar në rezultatet e sëmundjeve kardiovaskulare, përfshirë sëmundjet ishemike të zemrës, problemet kryesore koronare, goditjen hemoragjike dhe goditjen ishemike. Studimi synoi të hetonte lidhjet midis konsumit të vezëve dhe rrezikut të sëmundjeve kardiovaskulare. Rezultatet treguan se krahasuar me ata që rrallëherë ose kur nuk konsumonin vezë, individët që raportuan konsum të përditshëm u shoqëruan me një rrezik më të ulët të sëmundjeve të zemrës. Konkretisht, konsumi i përditshëm i vezëve u lidh me reduktime në rrezikun e ishemisë dhe problemeve koronare, goditjes hemoragjike dhe goditjes ishemike. Gjithashtu u vënë re marrëdhënier të rëndësishme midis konsumit të vezëve dhe të gjitha problemeve të zemrës të studiuara. Për më tepër, konsumatorët e përditshëm treguan një rrezik 80% më të ulët të vdekjes dhe një rrezik 28% më të ulët të vdekjes nga goditja hemoragjike krahasuar me ata që nuk i konsumonin. Ky kërkim sugjeron se një nivel i moderuar i konsumit të vezëve mund të jetë i shoqëruar me një rrezik më të ulët të sëmundjeve kardiovaskulare mes të rriturve, kryesisht i pavarur nga faktorët e tjerë dietik dhe stilit jetesës.